رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله من قد أناب وإلى الله استجاب إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب بسبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء فليعد للدين مجد وليعد للدين عز يا شباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، والله عزت اندرشم فيلم ايش فالم درويم الله عز وجل اتلي نامون سوي چتن دجوين في عولت تي دلوسم الله عز وجل چنگا فيا تي دنگا مسيمة پنگا ميرت صلى الله عليه وسلم تكمي دبي نا ان شاء الله ما امنن الله عز وجل vazhdojmë të flasim mbi shenjat e kiametit. E sot me emnin Allahut Azza wa Jall do t'i tej kalojmë disa shenjat të vogla për të cilët kemi fol para Ramazanit, që t'i bashkangjitemi dhe të flasmi për shenjat e mdhaja të kiametit. Nga se shenjat e vogla të kiametit janë të shumta, që mendoj se ndoshta edhe 100 derse nuk përfundojnë të flasmi mbi atë tematik. Për këtë arsye, siç kemi thonë në fillim, kur folëm për shenjat e kiametit, thamë ne i bashkangjite me dietarëve të cilët thonë se shenjat e kiametit janë të ndara në 4 lloj. Tri prej atinve prej shenjave të vogla, pra shenjat e vogla të kiametit, të cilët kanë ndodhur dhe nuk përsëriten më den ditën e gjikimit. Shenjat e dita janë shenjat e kiametit të vogla, që përsëriten vazhdimisht deri para ditës së gjikimit. Dhe e treta, shenjat e vogla, të cilët ndodhin para ditës së gjikimit apo para shenjave të mëdhaja, e disa prej tyre i bashkangjiten, dalin bashkarisht me shenjat e mëdhaja të kiametit. E ne sot me emnin Allahut Azza wa Jall do t'i bashkangjitemi grupit të tretë, pasi që halka kryesore që i lidh shenjat e vogla me shenjat e mëdhaja është dalja, prezentimi një njeriut që quhet me emnin Mehdi apo me gallapin Mehdi. Pra ne do të flasmi për këtë shenjë prej shenjave të kiametit që ka të bëjë me shenjat e mëdhaja të kiametit. Derisa ti përfundojmë shenjat e mëdhaja të kiametit, e pastaj të dhe rikthemu shenjave të vogla të kiamet. Allahu Azza wa Jall thot në Kur'an i Kerim, Alimul ghaibi fela yudhhiru ala ghaibi i ahada illa men irtada mir rasul. Tha Allahu Azza wa Jall ash ai cili e din të fshehten dhe s'ka mundësi as kushta din të fshehten për pos
të dërguar vetë Allahut, atyre që dëshiron Allahu Azze o Gjell të informon dhe t'i njofton me diçka të fshet. Pra të fshetën, nuk e din askush pos Allahut Azze o Gjell, dhe prej të fsheftës Allahut Azze o Gjell, nuk ka mundësi të din asë një krijes e Allahut, përveç të dërguar e Allahut, që i ka njoftu Allahu Azze o Gjell, me hikmet dhe urtësi që kemi fol në fillim të këtyre ligjeratave, sepse Allahu Azze o Gjell na ka informu në përmes pejgamberit Allahu për disa shenjat kiamet. Pra ne i lejtojmë pra një shenjat kiametit për gëzuese, për gdhelse, për musliman. Transmeton Imam Muslimi Sahihun e tij nga Amr ibn Akhtab al-Ansari radiallahu anhu, tha një ditë prej ditëve, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fali sabah. Pasi që e fali namazin e sabah, u ngriq në minber, majti ligjerat deri në drek. Tha pastaj zbriti prej minberit, e fali namazin e drekës. Pastaj ligjeroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam deri në kindi. Pastaj zbriti prej minberit, tha e fali këndin, dhe pasi që e fali këndin, prapë unë gjithë në mimber. Ligjeroj, majti fjalim për nga meri sallallahu alaihi sallam, deri sa përëndoj dil. Tha Amr ibn Akhtab al-Ansari, tha më i ditur prej neve ka qenë atë dit, ai cili ka majtë në men ma shumë. Tha që kanë qëfar ligjerate dhe qëfar fjalimi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka që të gjatë në i majti apo fol. Tha poli foli pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për zosen që ka qenë ka ndodhë dhe për atë që ka me ndodhë. Tha më i mditur prej neve, ma shumë atë ditë ka qenë a i cili ka majtë men ma shumë. Pra njoni pra e tinve ishte Hudhejfe ibn Jemen, radiallahu anë që prezentoj në këtë ligjerat. Nga ki fjalim, argumenton disa djetar, se sa dë njëherë me zgjatë, hytëbën nuk ansh prej bidatit, si që pretendon dhe mendon dëkush. Nga se për nga meri Allah, këtë fjalim të gjatë e mbajti gjatë të ditë. Pra dë njëherë për jashtot, kër kërkon nevoja, dhe kur muslimant i braktisin gjamit dhe nuk ndajnë kohë për të mësu dinin Allahut Azze o Gjell. Më rëndësi në këthejmë në temën tonë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na njoftoi dhe çka me ndodhë deri ditën e gjikim. Na përgëzoj me disa çështë dhe na tërheqi vërejtëm për disa shenja që kanë me ndodhë. Pra shenjat e kiametit janë dilloj. Disa të mira për gëzuese, që për nga meri Allahut na njëfton që ti bashkan gjitemi dhe të gjindemi në to. Disa prej tyre janë prej shenjave të kiameti që na ka tërhejt për nga meri sallallahu alaihi wasallam vërejqen, që mos të gjindemi në të, e treti loj prej shenjave të kiametit që kanë ndryshu dietarë se për nga meri Allahut. A ka pas për gjëllim, për gëzim, a ka qenë lavdrat, apo në nëshmim, si për shemëll, ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, nuk bëhet kiameti derisa njerës të ndërtojnë ndërtesa të lartë, pra ndërtimi ndërtesave të lartë, ka desh për nga meri Allah, me atërhejt vërejqen u metit që mos të bojnë këta, apo thjesht ka para lajmru për nga meri Allah, se ka me ndodhë në këtë mënirë, edhe ajo nuk është haram dhe ndaluar në islam. Ne do të flasmi, kur për të flasmi, për ndërtimin e ndërtesave të larta, me rëndësi në gjindemi pra një shenje, prej shenjeve të ja kiameti që i ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, walau lem jep kamin e dunja illa jo, mos me met prej kësaj dunjas vetëm një dit, letau walallahu dhalik el jo, do të zgjate Allahu qatë ditë, deri sa të dërgon një njeri prej familjes tim, që do të ambush dënjan me drejtësi,
sikur që është mbush me zullum. Pra tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se në kohën e Mehdiut apo kur të del Mehdiu, rruzulli tokësor është i përmbushur për plot padrejtësi dhe errësira dhe armiqësi. Për fros betejë dhe lufta të ndryshme në atë kohë, kur të del Imam Mehdiu, siç kanë ardhur hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po para se të flasmi për këtë shenjë prej shenjave përgëzuese, njani prej nesh ndërsa pyet dhe thotë, si mund ti komentojmë disa hadithe të pejgamberit Allahu që i ka thonë Enes ibn Malik, transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ven një ditë mas juve vetëm se ma i keqë se asaj dite që i ka kalu. Gjithashtu transmeton Abdullah Mesudi i cili thot, gjeja është ma e mirë se esodit, esodmja është ma e mirë se nesërmës. Pra si mund të komentohen këto hadithe të pejgamberit Allahu, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë nuk ven një ditë pas jush vetëm se ma e keqe se kjo dit që gjindin i në ta. Pra kështu vazhdimisht. Pa transmiton Zubejri ibn Adi cili thot, jemi anku për padrejtsin e Haxhaxhit e Enes ibn Malik, e ai na ka porosit dhe ka thon bani sabër, bani durim, se nuk vjen një dit pas jush apo pas ati vetëm ma e keqe dhe ma e të mërshme se kjo ditë që gjindeni në ta. Njani pyjtë për neve dhe thot, cilët djenkon ditët më të lumëtura, ditët e Omer ibn Abdulazizi që ka ardhë pas Haxhaxhit, apo ditët e Haxhaxh ibn Yusuf e Thakafi. Normal se në kohën e Omer ibn Abdulazizit s'ka pas padrejtësi derisa ka morë molli me një dikan që i ban pa drejtësi dikuj. Kone drejtësis, di vite e gjizë të Omer ibn Abdulazizit, kanë qenë më të drejta, se sa ditët e Haxhaxh ibn Yusuf e Thakafi. Pra si komentohen këto hadithe dhe që shka thonë për nga meri Allah, khairun nasi karni, thonë me ledhine jelone, thonë me ledhine jelone. Njerëz më të mirë, koha më e mirë, akë shekullit tim. Pastaj e që vion dhe treta, pastaj për hapat rena dhe dëshmija e pa drejt dhe kështu me ra. Komentin e bashkimin e këti hadithë ka fol Imam Ibn Hibbani dhe Imam Ibn Hajar El Asqalani dhe Sheikhul Albani rahimahumullahu gjemia. Këto kanë përpiqë të ti bashkojnë këto hadithë dhe të japin një konkluz që duash ta kuptosh. Çka ka dasht me thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka thonë se nuk ven një dit pas jush vetëm ma e vështirë se dita ku gjindin ata. Përgjigja Ibn Hibbani dhe Ibn Hajar al-Asqalani fillimisht ka thonë se në përgjithsi nuk do të thotë se me një vend prej vendeve e mbizotron drejtësia apo vite, disa vite, me radhë përjashto. Nga se Hasan al-Basriu ka thonë, ka qenë gjithashtu i këti mendimit dhe ditët që vjojnë, janë ditët më të vështira se ditët që gjindin e tonë, kure kanë pitë për njëgjën e Omer ibn Abdulazizit, krasim me ditët e Haxhaxh ibn Yusuf e Thakafiot, është përgjigj Hasan al-Basriu dhe ka thonë se këto kanë qenë vitet e frimorjës. Ka thonë për qëtër njerëz me morë frim rahat pak disa vit, vite që mora atu mu pregadit për vitet të të mërshme të cilët vinë. Pra e rësat e rësot dhe e mos ka me dalë dritë. Kja është një përgjigje prej përgjigjeve që janë përgjigj djetartë islam Ibn Hajar al-Asqalani. Thot ndështë a ki hadith e ka për qëllim vetëm kohën e sahabë. Nga se pej nga meri sallallahu alisem ka thonë, shok të mi janë garantës për umetin tim.
nëse vdesin shok të mirë, o metit i ka nosen të lashët ka nuk i kujtoj, fitnë dhe sprovët e ka plojnë o metin tim nga nuk e paramendoj. Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi sallam, kja është një përgjigje Ibn al-Hajar as-Qalanit që ka thonë, se ke ka pas për qëllim sahabë dhe normal se në kone haqajit, ka pas ma shumë sahabë gjallë se në kone Omer ibn Abdulaziz. Pra si pas këti komentit, cila gjenerat dhe periud ka qenë ma e mirë, a haqaj ibn Jusuf këtë ka fiut, që ka pas sahabë ma shumë gjallë, apo kohë Omer ibn Abdulaziz. Normal se kohë haqaj ibn Jusuf e thakafiut, me gjitha ta si qëto që i kalbonim, se gjdo hadith i përgjithshëm, përcaktohet dhe veqohet nëse ka argument në ta. Thot ne kema disa hadithe që na përguzojnë, se ditët që vijojnë, janë më të mira se ditët që kanë kalu, si kohë e Mehdiut dhe kohë e Isa ibn Merjemit, që nuk shifet në ta jo besim, dhe nuk ka në ta pa drejtësi. Pa, si pas komentit që i kalbonit, pa ashtu fillir mishtash Ibn Hibbanit dhe përkra këtë mendim Ibn Hajar al-Asqalani, që i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ditët që vijon janë më të vështira se ditët që kalojnë, për jashtim të ditëve që Allahu azze o gjelë qonë bereqet në to. Kja është komenti ma isak, pra për nga meri sallallahu alisem kur ka thonë, se generata dhe periuda me e mirë është koha ime shekulli im, apo shekulli që vejon dhe tre përjashtor, koha e Mehdiut dhe Isa ibn Merjem. Nga se për nga meri sallallahu alisem që ka thonë me një adith, methelu ummeti, methelu l-matar. Shembli ummetit tim, ashtë si kur shembli shiu. Nuk e din se pikët e para janë më të bereqetshme apo pikët e fundit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam umetin e vet e konsideron si umeti sikur pikët e shiu. Më të dobishme pikët e shiu janë parët apo të mbrëmë. Pra ka mundësi dhe si zakonisht pikët e fundit të shiu janë më të bereqetshme se pikët e parë. Pra ta njoni prej neve thot, ara shite ju nuk ra, vetëm disa pika kështu me ra, thot si e ma, korse njoni thot, pikat e fundit ka ratën natën dhe në sabaj e nërë. Këto pikat e fundit janë më të bereqetshme se pikat e parë. Pra pas ka mundësi që me arë një periudh, ma e dobishme dhe ma e mirë se sa generata dhe periudha që ka kalu. Cila kjo periudh? Që na përgëzon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka mendoj dhe ndodhia e saj është e domosdoshme, nga se hadithet në këtë tematik janë të shumta, derisa disi dietar i konsiderojnë këto hadithe hadithe mutawatira me kuptim e jo me tekst. Do të flas lërsin e ardhshëm inshallah çka nuk kupton hadithe mutawatira me kuptim e jo me tekst, dhe si përgënjështrojnë, apo i kanë përgënjështru disa dieta, dhe nuk e kanë besu se ardhja e Mehdiut ashtë pjesë e besimit to. Shumë adithë e shumë libra hasmi, me titullin El Mehdiu mund të dhe, Mehdiu i para prit, Mehdiu i cili prit, dalimi mes Ehli Sunnetit dhe Xhamatit, dhe shijave, rava, fidhave ashtë kipë, se ne besojmë ardhjen e Mehdiut si që da ka para lajmru për nga meri Allahut, po nuk e pres. Qka do me thonë nuk e pres? Do me thonë na veprojmë me dinin Allahut, e zbatojmë librin Allahut, përpiqemi që me bon drejtësi dhe me arrit drejtësia rruzullin të kësor, përpiqemi me përhap Islamin dhe nuk rrim kokër shpinës duke e prit Mehdiut. Ta që përfat që keq gabim tekstual, që dhe te disa tjetar e lisonetit, apo komente për këthime në gjuën shqipe, kore përthen Mehdiu, thot Mehdiu i para pritur,
kurse i para pritur janë vetëm të shijat që pretendojnë dhe mendojnë se ka hi me një shpel të semoras në Irak. Dhe për çdo ditë dalin para derës dhe thot dil, dil se je vanu, jemi duke të prit. Për çka jemi duke prit? Ta mush ruzullin toksor me drejtësi, si qa mush me zullum. Do qobi pak më vo, se me diu kur vjen në atë ko, a do tjetë shtet islam dhe khilafet, apo nuk do të ketë. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me një hadith që na ka nxjerr Imam Hakimi në Mustedrekun e tij, nga Ebu Said el-Khudri radiallahu an, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja khuruju fi akhiri ummeti al-Mahdi, do të del Mahdiu në fund të ummetit tim, yasqihi Allahu al-ghayth, Allahu azza wa jall i ben pikat e shiut, pra vjen shi me bollok. Wa të khërigju l'ardu në bëtëha, dhe toka e jep bereqetin e vetë. Wa ju atil male sahahan, dhe pasuria ndat me barazi dhe me drejtësi. Wa të këthuru l'mashje, shtonë bakti. Wa të ardhumu l'umme, gjithashtu shtonë dhe zmadhot ummetin. Wa ja ishu seban e u themanien, dhe ki jeton 7 vite apo 8 vite në këtë hadith si që ka orë. Gjithashtu transmiton Imam Ahmedi Ebu Jala, Ibn Hibbani dhe Imam Hakimi, për këtë hadith që të qej khalboni sa hadith janë shi vërtet. Nga Ebu Said el-Khudri radiallahu an, thot për nga meri sallallahu alesallem, la te kumu sa'atu, hatta temteli el-ardu dhulmen wa udhvan, nuk bënd kiamet, deri sa të përmbushet toka me padrejtësi dhe zullum dhe armici. Kale thumë me jekhru rajullun min itrati. Pasta i del një njeri prej fisit tim, prej familjes tim. A din prej kuj del? Del prej ardhen e ka prej vajzës e pej nga merit Allah Fatimës. Fatimja si që kemi thonë, se i ka pas disa fëmi, prej fëmive, Hasanin dhe Husein, dhe Mehdiu që e ka prej ardhjen, si pas besimit ehli sunnetit dhe gjematit, e ka prej ardhjen prej Hasan, e jo prej Huseinit, si që pretendojnë shijat, rawa, fidat, që i thojnë ka me dal një njeri me emnin, Muhammed Ibiri Abdullah El Askeriut. Nuk është e vërtet? Po ai qëli do të vjen ash e ka emnin Muhammed Ibiri Abdullahut, mre prej ardhe prej Hasanit, djalit të Fatimes, pra prej fisit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ibni Qaymi na jep neve një dobi në këtë rast dhe thot, ku është hikmeti dhe urtësien që Allahu Azza wa Jall të zgjedh Mehdiun prej fisit të pejgamberit Allahut, prej Hasanit në veçanti e jo prej Husein. A ju kujtohet ndërsët para Ramazanit, thamë se pas Ali ibn Abi Talib e zgjodhën Hasanin khalif, pas 6 muajve Hasani para Allahun Azza wa Jall e dorëzon khilafetin, ja dorëzon Muavijës, pra vitin 40 të Hijret apo 41 saksisht të Hijretit në Rabiul Awwal, ja dorëzon khilafetin kujt? Muavijës. Për ken? Për Allahun Azza wa Jall. Këtë mirësi që e ka bo Hasani, thot Ibn Qaymi, Allahu nuk e ka harru, do t'ja kompenzon Hasanit kustër nipin e ti, do të bën khalife në akhir i zaman. Pra Allahu Azza wa Jall asheku pra emat të tive falemderus. Pra Allahu falemderon çdo kën që e bën një pun për Allah. Hasani e pajtoj umetin, zhdripi pej postit, e shkarkoj vetën, ja dorzoj khilafetin Muavijës. Ai cili e dorëzon dhe jep diçka për Allah, asi kur me ja dorëzu vetë vetës, ja praven koha ku imam Mehdiu
Muhammed i Biri Abdullah, nipi Hasanit, bat khalife 7 vjet i muslimanve, që e përmbush tokën me drejtësi si që është përmbush me zullum. Ibn Qajimi thotë Allahu Azza wa Jall, këtë e ban edhe pse e dim se Isa ibn Merjemi zbrit në kohën e Mehdiut duke qenë gjallë Mehdiu. Megjithatë Allahu Azza wa Jall në shenjë respekti dhe mirënjohje, në shenjë falënderimit, e ka zgjodh nipin e Hasanit që ta ban khalife të muslimanëve dhe të zhvillon disa betejë dhe ta përmbush tokën me drejtësi. Shenjë respekti të bostërgjishit të ti që e ka dorëzu khilafetin për Allahun Azza wa Jall. Pra besimi ardhjes së Mehdiut se është nipi Hasanit, a pjesë e besimit tonë. Pra i cili nuk e beson ardhjen e Mehdiut, dishohet në besimin e ti, për çkak se hadithet të shumëta të pejgamberit Allah kanon këtë tematik, dhe prej besimit është me besu, se e përmbush dënjon me drejtësi, si që është përmbush me zullum. Pra ndëgjoj këtë hadith të Ebu Daudit dhe Imam Hakimit, se a ke dëshirë me ditë nëse ti takosh me këtë njeri që farfor me ka. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam aq mirë e ka ditë dhe e ka njohë, dhe aq mirë është njoftu për ardhjen e Mehdiut, deri sa në ka tregu cilësit e Mehdiut të këti burri që ka ardhë. Për shka po i përmenë mi këta cilësi, nga se do të shohë mindersin arsër se sa njerës kanë dalë dhe kanë pretendu se Mehdiut, disa fasika, prej tire që kanë dash të shfridzojnë këto hadithet për nga merit Allah, disa të së njërë, si që ndodhije cila kanë ndodhë në qabë, ku është derë gjaki në qabë, ashmon në përkom vendi shenjë, në Arabin Saudite, sprova e fundi që ka dalë, me Gjohejmanin që që dinin ndodhin e ti, pra para se të mashtrohen dhe manipulohen njerëzit, na ka ardhë suneti për nga merit Allah t'i qarë. Kur e dim se Mehdiu ka dalë dhe kur e dim sa kësirë se ai njeri është ai që ka para lajmru për nga merit Allah dhe na ka porosit që me shku me jadhon besatimin, edhe nëse smuni për ndryshe ka thonë për nga merit Allah, edhe nëse ju imponohet, nuk mundi ndryshe me arrit të aj vetëm zhagë dhe në për borë, shkoni dhe jepë një besatim. Pra e kemi obligim dhe vajib që japë mi besatimin këti njeriut që del në ahiri zaman. Dhe në atë ko që e sprovuan para disa vite në Arabin Saudite për Mohamed ibn Abdullaut prej fisit Kahtani, që 40 njerëz e pon në ondër se aja është Mehdiu, edhe u dërë gjaku në qabe dhe nuk ndodhi, nuk ish aji Mehdiu, në tregon një hoqë që e quajnë Muhammed Ismail Muqaddem, tha ismi me Sheikh Albanin Diav para se me ndodhë kësë pru në qabe, dhe i folken këtë tematik parë që ja parashtru në piqen dhe i thënë ja Sheikh, po flitet se Imam Mehdiu ka ardhë koha me do. Tha Sheikh Albani, sqaron të dhe tha, nuk e shof se koha e Mehdiut është tash. Pse nuk e shifte Sheikh Albani, se koha e Mehdiut nuk ishtë tash, nga se njifte sunetin e pejgamberit Allahut mirë, dhe nuk miret masimet prej ondrave, po mirën masimet prej shkondrave që për nga meri Allahut nga ka njoftu. Pa për nga meri Allahut nga këta dit, nga njofton dhe thot El Mehdiu minni, pra Mehdiu se pari ashtë prej fisit tim, si që thëmë prej Asanit, e gjlel gjebha, ta balin e ka të gjon. Ka thonë djetarët e adithit, se Imam Mehdiu të fillim këtu ka bali, i ka në raf lëvë, para ta e ka balin e gjon, e knel enf, dhe e ka hunën e gjatë me moj. Imam Mehdiu, ashtë i tilë që ka onë këtë hadith të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Një rivajet qëtër përskuat Imam Mehdiu, se ka mjekrën e shpesh dhe të moj,
Ima Mehdium, as nuk ka shi madh, as nuk ka i ul. Në përshkuat në disa rivajete, se atë ditë që del Ima Mehdium, ashtë në moshën 40 veqarë. Dha i nuk e din se është Imam Mehdi. Ku jeton Imam Mehdi? Ku i kalon 40 vite? Nuk ka hadith të vërtet të sakt. Nuk ka hadith të vërtet të sakt se ku lind Imam Mehdi? Ku jeton këta? Po ka hadith të vërtet se prej ku del dhe si del se bëdhi i pët besatim Imam Mehdi. Ima me diu si që thash për nga meri sallallahu alisem këtë adithot e mush tokën me drejtësi në atë ko që është mbush toka me pa drejtësi. Pra kur po dil ka ima me diu? Ima me diu del në kohën kër është mbush dhe ruzulli toksor me pa drejtësi. Ima me diu në atë ko del deri sa ka anë një adith të për nga meri të Allah. Ima me diu del ditën kur të vdes një khalife apo një mbret. Dhe tre fëmijët e tre mbretave zhvillojnë luftë njëri me tjetrin cili me u bë mbret. Dhe zhvillimin luftën e zhvillojnë pranë një kenzit, pranë një thesari të altan. Ka thonë disa dietarë kjo luftë e cila zhvillohet është në qafë. Nga dhe se stori ma i shtrejn ashtë dera e qabës që ashtë krejt altan. Dera e qabës që i ka disa kilogram, disa cindra kilogram me altan. Do me thonë zhvillimin mos marveshjen, tentojnë që cili prej atinve që të bat mbret në vendin e babës e tyre. Në atë ko del me diu i cili del prej Medinës, si thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, del prej Medinës, hik në qapë. Nga se Medinja në atë kohë është e rëthaku, ndoshte për shkak mos marveshjeve të këtire tre fëmijëve të mbretave, se cili tenton të bënd mbret, ki njeri thjesht dhe nuk e din fare se është Mehdi, del prej Medinë. Pra ta disa rivajete thojnë se kithë gjithashtu ka jetu dhe ka lindë në Medine, na nuk mujnë me prej e këtën se posedojmë argument të vërtet. Qka posedojmë të vërtet? Atë që posedojmë të vërtetën jam duke të regu. Pra e braktis Medinën shkon në Mekë. Shkon në Mekë. Strehot në Mekë. Pasi që strehot në Mekë, njerës e ndorin prej shtëpis dhe ja imponojnë mu bon khalif. Edhe pse ai nuk e din vetën se është i aftë për khalife, pa atë për nga meri sallallahu alaihi wasallam thotë Allahu e pregadit për një natë. Për çka e pregadit? Komentin e këti hadithi se Allahu e përmison për një natë. Komenti i parë, e pregadit Allahu për khalife për një qast, për një natë. A që diqë? Sa e që diqë? Omer ibn Khattabi radiallahu an ka qenë armiku i muslimanve dhe islam. Për një qast Allahu e ka bon dim të muslimanve dhe islam. Deri sa për nga meri Allahu ka thonë, ja Omer, nuk e merë ti një rrugë, vetëm shejtoni e lena të rrugë hikë piti. Kush e pregatit Omer? Aj që e ka pregatit Omerin, e pregatit dhe Imam Mehdiën Muhammed ibn Abdullahun. Pra kjo është shenjët tjetër që Imam Mehdiu nuk lip të bëhet krijetar. Nuk kërkon që bëhet khalif. Njerëz ja imponojnë mu bëhet khalif. Ja japin besatimin ku në qapë. E ka përshkujt për nga meri Allah cilin vend do tjetë Muhammed i biri Abdullah. Nga se një adith për nga merit ka thonë do të vend në njeri prej familjes time, emri e ti janë sikur emri im, emni babës ti janë sikur emni babës tim. Kja Muhammed i biri Abdullahut. Tha Muhammed i biri Abdullahut, kur që ajopin besatimin, pasi që të derë dhe gjak në mina, bat luft për më bon khalife, aja strehu në qap,
nuk preferon dhe nuk lip që të bëhet khalife, vin njerëzit dhe ja japin besatimin, duke qenë ai te guri zi Qabës, pra mes Mekamit Ibrahim dhe Ruknul Yemen, në këtë vend gjindet Muhammed Ibiri Abdullah. Ja japin njerëz, sa do të jenë njerëz fillimit që japin besatim? Kush do të jenë këto njerëz që ja japin besatim? Po përpis në tim ledhi hadithet e pejgamberit Allah që flasin këtë tematik, dini rivajet është se numri muslimanve që ja japin besatimin si khalife, tha nuk ja te i kalon numrin e shokve të pejgamberit Allah që i kanë prezentu luftën e Bedrit. Pra 314 afërsisht, dhe do qenë të dopë që s'kan mundësi me mbrojt Muhammed Ibiri Abdullahun, dhe këto do qenë të strehua në qafë. Pastaj vijon shenjë një merëndësi që i përderi sa nuk del kjo shenjë, ndorsa nuk e kena obligim në me shku me jadon besatim, pra mojen men këtë shenjë e cila a finale në aspektin e besatimit të ima me dy. Kur ndëgjojnë këto mbretët zulumqar, që si cili prej ti lufton të bëhet khalife, ndëgjojnë se një njeri në qabë, është rehu në qabë, ka dalë, dhe besatimin ati ja kanë dhonë khalife valë, qka kanë me bëhet? Që do mërmejnë? Për po se me i shpalë luftë. Thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, do tjetë një ushtri në njërë e thot që vjen prej shumë, e pregaditur me ushtri për ta luftu Muhammed Ibiri Abdullah, pra ima me diu. Ku për ta luftu? Për ta luftu në Qabe. Thot për nga meri Allah, fejda umbil bejda i minel ar, ku tjenë me një vend shkretim, thot, trafë, jo kësefu bi awalihim u akhirim, i shafit toka krejt ushtri. Kja shenja kryesore të Imam Mehdiu. Këtë nishë se janë shafit një ushtri për ta luftu Muhammed Ibiri Abdullah, dije saksish se kja është Imam Mehdiu. Thot për jameri sallallahu alaihi wasallam, i shafit toka të gjithë, përveç një apo dy. Se një apo dy, për me i dhonë interviz gazetarve, se këtka ka ndodhë me ushtrion, që ka tentu të lufton Muhammed Ibiri Abdullah. Muhammed Ibiri Abdullah t'i strehuar në vendin e shenjë, ku Allahu Azza wa Jalla Qabë e ka rujt për Ebras, Qabja do tjetë vend strehimit të Imam Mehdiut, kohën e daljes ati me pakicën e dopë muslimanve, Allahu Azze wa Gjell i shafit të gjithë. Aisha radiallahu ta'ala anha, thëja Rasulallah, i shafit prej të parin dherit mëramin, wa fihim aswakuhum, në ta ka tregë, do me thonë mesin e atinve, ka fshatar që jetojnë në të vendë, ka njerë si nuk kanë dalën, me lëftu Imam Mehdiun, po ka ndalë për t'ja dhonë besën Imam Mehdiun. Që ka ndodhë me to? Tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, i shafit toka të gjithë, pasta i rinjallën ditën e gjikimit, si pas njetit si cili për atin. Për shka e ka pas njet? E ka pas njet me lëftu Muhammed Ibiri Abdullah, Imam Mehdiun, tha rinjallët si pas njetit të ti. A i cili ka dalë më vërtetu, thot fi i mustepsir. Mesin e tirve ka njeriu që ka dalë mi bo e timët se kanë dëgju, se një njeri ka dalë në Qabe dhe pretendon se është Imam Mehdiu. Pra Imam Mehdiu kur i bo e qartë, sa është Imam Mehdiu pasi që japin besatimin, e në veçanti pasi ti shafit tokat pari dhe të mramin, bindët se aja është Imam Mehdiu, që ka para lajmru për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, se ka me anë një njeri prej familjes time, e quajtor Muhammed Ibiri Abdullah, ku misioni ti është të hek zulumin,
ta ndriçon rozullin toksor, ta mush me drejtësi, siç e mush. Me drejtësi do të çohmi pak më vonë. Si arrin Imam Mehdiu, ta mbush dënjan me drejtësi, siç a mush me zullum. Pasi që a vitet kjo ushtri, vin grupet të mëdha prej lingjës, pra prej Irakit, deri sa kanë ardhë disa transmitime me flamura të zi, vin prej Irakit dhe ja japin besatimin Muhammed Ibiri Abdullaut, Imam Mehdiut, deri sa bot një ushtri e madh. Në qabë, në kokë me Imam Mehdiu, luftën e parë që ka me zhvillu Imam Mehdiu, është lufta me persianët. Si që ka parla imru për nga meri sallallahu alaihi wasallam, dhe qovë më vonë, sepse kinezët nuk përmenë në kërkun, ku janë qifutët jahudit, që nuk përmenët në kohën e Imam Mehdiut, pse, ku janë këto, dhe ku janë kinezët të cilët, ja kanë të i kalu miljard. Mendoj së përgjigjes e kësaj, do t'i përgjigjemi, kur do të flasmi për shenjët e vogla të kiametit, ku musliman do të bëjë paqë me evropian dhe amerikan. Saktësisht, me bëni esfer, pra këto janë evropian, po dhe amerikan, janë bëni esfer. Pse do të bëjnë atë paqë deri kur do të vazhdojnë, thot për nga meri Allahut për të luftu armikun e tretë. Armikun e përbashk të evropianve, të muslimanve dhe amerikanë. Kur do të prishet paqja? Do të flasmi shenjet e vogla të kiametit, si që ka arë në hadithet e pejgamberit Allahu, si kur si na sot mi po këtë ngjarje që na ndodhin, pra në kanëve tonë, pra shenjet e kiametit, na i shtojnë bindjen se pejgamberi Allahu nuk ka fol prej vetës e ti, po ka qenë i dërguar prej anës Allahut të zogjel. Pra do t'i lufton Imam Mehdiu persianët fillimisht, e pasi që ta krinë luftat dhe betejat, të cilët do t'i zhvillon Imam Mehdiu, pra do t'a lufton ushtrin e Gadishullit Arabik. Si transmiton Imam Bukhariu dhe Muslimi, Imam Ahmedi dhe Ibni Majah, nga Nafi Ibni Utbeh, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, të gëzune gjezirat e l'Arab, keni për të luftu Gadishullin Arabik. Me lezu fillimish këtë adit dhe mos më ndi një njarje të si, kush ka me luftu Gadishullin Arabik? Gadishullin Arabik do të lufton Imam Mehdiu me ushtrin e ti, pra qeverit arabe bashkohore apo në kohën e ti do të pësojnë disfat, pasi që do t'i shafit tokë. Pas asaj, kush ngelë? Me radhë ngelin persian. Thot për nga Allah, kom me Faris, pasaj do t'luftoni me persian. Fejaftahu Allah, Allah vazhë o gjelë ju ndimon dhe qlironi. Thot me të gëzu në Rumë, pasaj do t'i luftoni Romakët, që është për qëllim evropianë. Thonë me të gëzu në Rumë, pasaj do të luftoni me Romakët. Fejaftahu Allah, Allahu do t'ju ndihmon, do t'i çlironi vendin. Thonë të gëzu në Dajjal, pasaj do të luftoni Dajjalin. Fejaftahu Allah, dhe Allahu do t'ju ndihmon, do t'i çlironi. Pra persianët pas persianëve, shkurtimisht pibi për shkak se në detajën, pejgamberi Allahu na ka tregu ku në cëllin vend keni me luftu. Si keni me luftu, sa lufta ka me zjarë, sa ka në mumit, kush ka me fitu. Pas luftimit të persianëve, me ndohet se musliman në ketë kohën periud janë në paq me evropian. Ko evropian do të prezentojnë në Sirinë e sotme, me një vend të quajtun Dabiq. Pra evropian, romakët,
do t'jen me një vend të siris. Gjithashtu muslimant qendrën do t'a ken në skajnë të Damaskut në vendin e quajtur Ghuta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka lajmru dhe na ka para lajmru. Vendin do të jetë në Ghuta. Ushtria muslimanëve me Mehdiun, ushtria europianëve të cilët kanë marrë pjesë në luftimin e armikut të përbashkët, do të stacionohet në skajnë të qytetit Halep të Sirisë të sotshme. Fillimi luftës do qëtë pasi që musliman Allahu do t'i ndimon dhe do të fitojnë ngritët një jo musliman e ngren kriqin dhe thot i lumë se fitoj kriq. Do të ngritët një musliman dhe thot jo kriqin, po Allahu azze o gjel në kanë dimu dhe do të thënë kriqin, ngritën dhe emisin muslimanët, muslimonin, ngritën një grupi muslimandve i kundër vjetë pa prishet poqë. Këtë moment, këtë qasë prishet poqë, i misin këta musliman dhe fillon lufta që është përshujtën lufta beteja ma e morë. Ndërse ata që keni ledzu për her me gjithdun, prallat e që i fudve nuk kanë shë vërtet. Po inshallah do të ndalë mu edhe me ata, do të flasmi që çka e kanë për qëllim dhe si e përshkujnë ato. Pra thot për nga mirë Allah, dita e parë është luftë e ashpër, po kaloj së shpejt për çka kohës, luftë dita e dytë gjithashtu dhe dita e tretë. Ditën e katër, do të arrinë një ushtri prej Medinës, qytetit të për nga mirë të Allah. Thot për nga mirë sallallahu aleyhi wasallam, ushtria më e mirë rruzullin toksor, njerëz më të mirë rruzullin toksor, arrin prej Medinës, dhe romakët do të thojnë, në leni neve, me to, të luftojnë me to. Pra cina shkaku i luftës? Shkaku i luftës si që e përshkujnë djetartë rrëth komenteve të haditheve të pejgamberit Allahu, ashtë se shumica evropianëve, në gjuhën bashkohore dhe amerikanëve, do të kalojnë në islam, të cilën do të shkojnë, do të japin besatimit Imam Mehdiu. Dhe romakët do të thojnë, në lini neve, me ato tonë që ka nërë të ju, thojnë muslimant dhe ushtria e Medinës, ase si vëllohë, nuk i dorëzojmë vllaznit e tonë, dhe nuk i lom pas dore me ja dorzu vllaznit e to. Nëse vdesmi, vdesmi na bashk me to. Nëse nga dhjej, do të nga dhjejmë bashk me to. Pra dita e katër e betejës së madhe e zhvilluar në Halep të Siris, a dita e fitores që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ushtria do të ndodhë në tri pjesë. Një pjesë Allahu azza wa jall një të tretës ja fal kur. Një pjesë një e tretë Allahu i merë shahida, pa vdesin shumë musliman në këtë betej, si që vdesin shumë jo musliman gjithashtu në këtë betej, dhe një e tretë nga dhënjë. Një e tretë nga dhënjë, fiton dhe shkon pas romakëve, deri së të arrinë Stambol. Dhe këto ditë do çlirohet Stambol. A nuk është qliru Stambol? Stambolli është qliru me qlirimin e Muhammed Fatius dit dhe Allahu është përblev për qlirimin e Stambolit. Ko në disa adithe edhe pse këto adithe kanë ndryshu mendimi djetarve se jenë të vërteta, po për nga meri Allah qlirimin e par e ka përgëzu mirë, po për qlirimin e dit për nga meri Allah ka tregu. Ka thonë, a kini ndëgju për një qitet që ashtë në formë të trekonqit, di onë në uj dhe një onë në dhe? Thanë poja Rasulullah, kemi ndëgju për qitetit e Konstantinës, në atë kohë qënte, qiteti Bizantian. Pastaj kure drëtoj aj këtë qitet me kalon e njërë të Stambolit, jandroj e emnin,
edhe e martoj me Konstantinopol. A kini ndëgju për ta? Thanë poja Rasulullah, tha ki qitet ka mu qliru me të këbir. Allahu Akbar, la ilaha illallah, tha qlirot një anë e ujit. Tha Allahu Akbar, la ilaha illallah, qlirot anë e dheu. Dhe prap të këbirin e tret, qlirot anë e tret e Stambolit, ku në ta shumica prej ushtarë, thot për nga mërë Allah, do të jenë prej Beni Ishaq. Pra jo ara, ndoshta kanë mundësi me qenë në ushtrinë e Tirënës dhe Shqiptarë, pasi që në ushtrinë e qlirimit Stambolit, do të ketë Evropian më shumë musliman. Pse qlirohet Stambolli me tekbir? Ose njëni pyth dhe thot, pse Stambolli është i robrum? Stambolli a nuk është i qlirum? Thot për nga meri Allah, do të qlirohet Stambolli, dhe pas taj do të qlirohet Roma. Kone për nga meri të Allah, ka thonë Roma. Ka thonë ja Rasulullah, cëllë i qitet do të qlirohet i pari? Ka thonë qiteti Konstantinopolis. Pra Stambol, pas taj vijon Roma. Ta përderi sa e qlirojnë Stambolin, si duket hadithet për nga meri të Allah, se Stambolli ka moro bru edhe nëse sash i robru. Edhe pse, me ardhin e Ataturkit dhe rëzimit khilafetit, konsiderot Stambolli i robru. Nga se pas qlirimit Muhammed Fatiot, kam bizotëru shëriati, gjikimi fjales Allah dhe fjales për nga mërit Allah. Vitin 1924, rënot khilafeti, robërot Stambol. Tha ato dhe cilët do tjenë qlirues, do tjenë shumica deri një rivajet, thot 70,000 musliman, jo Arab, prej fisit Beni Ishaq, do të qlirojnë Stambolin. Pse me tekbira? Stambolli qlirohet me tekbir, si që kanë thonë djetar, në shenjë shpërblimi prej anës Allah, për shkak betejës së madhe dhe musliman që e kanë pasën në Siri. Pra Allah o Zogjel i shpërblim musliman për shkak shprovës të madhe, betejës të papërshkrume e zhvilluar në Siri. Si do të fillon, pse do të fillon embargo që do t'i ndohen Sirijës edhe Irakut, si që ka para lajmru për nga meri Allahot, para tonë diso djetar para rëzimit, regjimit Saddam Huseinit, e përshkujtën Saddamin se do tjetë aji që ka me rënu qabën, përshka këse ka thonë për nga meri Allahot, që ka me ndoni një zaman, ka me ardë, që embargo, ka me ju vu i Irakit. Edhe atë kohë e kishin embargo. Pa ta masi embargo një nu i Irakit, kër do tjetë aji që do të rënonë, qabën do tjetë Saddam Huseini. O e filluan me përshkujt Saddamin, si që ka përshkujt për nga meri Allah. Atë petopis që ka me rënu qabën, mirë po ne nuk e përcaktojmë hadithet e për nga meri të Allah, për deri sa nuk ndodhë në atë mënirë, si që ka pala imru për nga meri sallallahu e sem, pasaj tha për nga meri sallallahu e sem, që ka me ndonim, tha ku dvejnë e një zamanë, që embargon kanë me javu Siris, s'ka mundësi asë një kilogram ushqim me depërtu në Siri. Në biladu Sham, ato në vendet e Sham, pra e përfshin Shami anë Siria, Jordani, Palestina dhe Libon. Këto janë vendet e Sham. Tha qka me ndonim, kur do t'i izolojnë Shamin dhe nuk do të depërtonë në to as ushqim, as ilat. Në qatë kohë tha ven Imam Mehdiu. Pra gjithashtu është kjo preshenja se Imam Mehdiu gjithashtu në atë kohë del. Pra pasi që qlirohet Stambolli, ta përderi sa djanë duke i mledh plaçkat e luftës, ndëgjohet një zonë. Zonë i kujt? Kush bërtet dhe qka bërtet? Zonë i shejton. Shejton i bërtet dhe thot,
jo jeni duke i mledh plaçkat e luftës, e i keni lonë antartë e familjes të pite juaja, a dëgjalli ka dalë, a ju antartë e familjes i keni lonë pas dorë, i lonë plaçkat e luftës, kthehen në shtëpi, edhe e shofin se nuk ka dalë ende dëgjalli, po shejtani i ka rrejt musliman, thot për nga mërë Allah, pas një kohë, të shkur del dëgjalli. Kja është një rivajet që transmitohet, në një rivajet thonjë se musliman pas i ta qlirojnë Stambolin, e qlirojnë dhe Romën. Kur djenë duke i mledh plaçkat e Romës, e ndëgjojnë një zonë prej shejtonit, i varin shpatat në pejmë. Pra lufta në atë kohë do të zhvillohet me shpatë. Pse dhe si dhe qish, do të alom gjithashtu në dersët e arshme, që do të flasmi në manirë detaj, kohën këtë flasmi për qlirimin e Stambolit dhe Romës. Për këtë asie nuk do të detalizohemi në këtë ngjarje, tha musliman në atë kohë do të kthehen shtëpitë e tyre, do të vërej, se shejtani mallkuar i ka mashtru musliman, që mos morin ditë prej plaçkave të luftës, po pas një kohë frik del. Në njëri vej thot, se në këtë kohë do të shlirohet dhe indinjë. Po mirë, sa do të dëse këtë kjo? Qëllirimi persis, fitorja e Romakëve, qëllirimi Stambolit dhe Romës dhe Indis. Pra nuk janë këto kejtë vende që e përfajtësoj, në atë ko botën në ruzëllin të kësor, imbushur me plot pa padrejtësi, e arrin imam Mehdiu, të qliron krejt këto, dhe të ambush të rozullin të kësor me drejtësi. Një rivajet thot kejt kjo zgjot 7 mund. Kejt kjo që e përmen, sa zgjot? 7 mund. Në një qitje të kjetë rivajet, përshkruat dhe thot kjo zgjot 2 vit. Pra ima me di u sa ka me qëndru, si halife në rozullin të kësor, e kanë pyt për nga mërin Allah, sa ka me qëndru? Ka thonë 7 apo 8 mëse shumë ti 9. 7 apo 8 mëse shumë ti 9. Ka thonë qka ja Rasul Allah? 7 apo 8 mëse shumë ti 9. Ka thonë vit. Ka thonë vite. Pa ima me diu, si halife do të qëndronë 7, 8 apo 9. Ku do kënë pasdaj musliman pasfirimit të këtire vende, ku do tjetë qendra e khilafetit, ose para kësa i kohë, qendra e khilafetit, kryeqyteti i khilafetit do të jetë në Kuds si shërif. Në Kuds, në Kuds do tjetë qendra e khilafetit të arshëm. Nga se për nga meri sallallahu alaihi sallam ka thonë ndërtimi apo fitorja e Kucit apo ndërtimi i Kucit është rënimi i Jethribit. Rënohet Medinë, si rënohet Medinja, si braktiset Medinja, në çfarë kohë kanë dëgjallit përpara apo pas, si ka thonë për nga meri Allahut, hinë njerëz Medinë nuk gjejnë në ta vetëm e gërësia. Braktisja thot e Medinas, ar shkatrimi Medinas, ndërtimi Kucit, beteja e tmerrshme, çlirimi Stambollit, dalja dëgjall. Pra këtë kohë del dëgjall. Ko musliman qendrë, kryesore të jela fetit të tire do të kenë Kuc. Ku janë kinesë? Pse imam Mehdiu nuk i lufton kinesë? Ku janë japonezët? Ku janë rusët? Ku janë në atë kohë? Dhe ku janë jehudët që i futët? Që nuk përçkohet imam Mehdiu që hinë luft me jehudët, vetëm kohën e dëgjallit,
Do të shohim inshallah në dersin e ardhshëm se ku kanë humb këto njerëz dhe pse Imam Mehdiu nuk ka luftuar me to. Dhe Imam Mehdiu kur të vjen, a vjen e gjen umetin këtë mënyrë apo do të mbi këmbët, do të rikthehet khilafeti para ardhjes së Mehdiut? Nëse vjen khilafeti para ardhjes së Mehdiut, atëherë çdo bi ka ardhje Mehdiut, dhe cili janë qëndrimi e lisunetit ndaj atyre që nuk e besojnë ardhjen e Mehdiut. Këtë për këto inshallah do të përpiqemi që të përgjigjemi në dersën e ardhshme, nëse Allahu Azza wa Jall e ka bon kader dhe nëse imri ban sabër. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.